Mendoj që është shumë shpejt për mua, nuk është se kam kaluar të gjitha betejat që të them tani stop. Mendoj që, domethënë sa i takon vrashtësisë të punës, llafeve, gjërave me të cilat duhet përballesh, kjo ka qenë një gjë që duhet ta marrësh parasysh kur merresh me politikë. Sa kohë ndërgjegja ime është e pastër, puna që un kam bërë është e sinqert dhe më thën drejtën jam përkushtuar me gjithë qenien time kësaj pune që kam bërë. Asnjëherë nuk më kanë shqetësuar, do të thënë, jo se s'kam ndjeshmëri, se tani njerëzit kanë ndjeshmëri kur fillojnë familjarët përfshihen më shumë edhe prej tyre, por nuk e kam pasur këtë. Ndoshta fushata e fundit më ka futur në disa dilema që nuk lidhen me angazhimin tim politik, po me terrenin. Pra, është kjo dilema që ndoshta që ti jesh afatgjat në politik, ndoshta duhet të kesh shumë lek, a duhet të kesh një jetë të dur, a duhet të kesh miq nga zona e errët, po themi e shoqërisë që po themi që të vazhdosh të luftosh edhe ti jesh aktiv. Këto më futën në disa dilema, por pastaj thash, nëse nuk kemi ne që e njohim këtë punë, të gatshëm për luftuar për ta ndryshuar, kush do ta bëj? Kështu që unë këtu do jem, leton ç'të duan të bëjnë sfidat e tyre, të sido që ta kenë, unë do ta bëj këtë punë derisa gjykoj që nuk kam më për të dhënë. Ose derisa gjykoj që, domethënë, betejat kanë qenë shumë të ashpra dhe unë nuk po i kaloj dot. Deri tani nuk e kam ndier këtë gjë, kështu që do vazhdoj të jem e përfshirë aktive.